edhe Oriola si në njerëzit e tjerë të thjesht. Ndjek videot virale të Instagramit. E ndriti jalousin, por nuk ka problem. Jemi të sigurt pa kafe Oriolën se le njëri. Enca nuk e humb asnjëherë një mundësi për të treguar aftësitë e saj në twerk. Por disa njerëz, me sa duket, nuk dinë ta vlerësojnë artin. Lërin më regocën të qetë. U kënaqet me twerkun e Encës? E po, s'keni para akoma tunën, e cila vjen me një twerk më profesional. Po tani, pas Encës dhe tunës, kush e ka radhën? Presim.